I Allahu zogu mjaftime si Allah. E, po ku ka zog dhe mjaftime, mos mbet njeri. Ku vajti kjo gërmadha që se shikoj unë? Ku vajti që nuk kam fat të, si kur të priste kjo biletën vetë për vajtje në tufin, do isha gruaja më e lumtur në botë. Që e hëngër të mort, ja e hëngër që më vdiq, më shkatëro jetën. Zogu, o zogu me mes, o zogu, tu, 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 tu. Zogu me mes, eh, do të mandë të mjaftimja, eh? Po plerë. Ush le, ush le si qenë ati. Po plerë. Uja Allah, se nuk shikoj mi në asyt. Që shë a i qeni aty poshtë me? Ja Allah, ajde, nuk shiko... moj. Ku shë a i qeni? U ti qenke me qyqe. Ja Allah. Na me korbe. Po që njajë muzi qenë me në siper, edhe në zeri me, si ku leje. Uj Allah, he me ke dal me. U të bëfte me me të bëfte. So e qpi furje je, ma ja Allah, ja Allah. Hajde me unjë këtu, unjë më mërë të keqe në hajde me unjë këtu, hajde. Sa të vjo të puzi, hajde. He, me që që dhe gjo dhe mos dirë kështu, se do në tremë, se do vdesë, më ma vri. Do vdesë, më të shash furizin të në këti, i sa marë gomori. E, mo je, ty kur erdi të pa vdekja, qa surat i ke, sa s'diq për vete, iku. Në madhja të lakë, po nuk e kam unë ato fatu, nuk e kam ato fatu. Po dhe ti kë kujdeske, se ta nga trojnë gungën për gungët e vetë, do të marim për kopë që të logikë. Më bashkë më kur ba, e ku do të vërvitë që mua. Moj plerë, u bërë e gati si përfundim, je gati. Theme, ku të shkojmë, do me qërtë në thiatro, me aman, të shikojmë pak thiatro, të hopë në ato shalët, kështu ato, atjo, ja Allah që vdes për ato, he me qa. Se shikojmë ti me, atje ku duat të qoj unë, nuk e qefti, po, do me një vënd tjetër. Ja, me qoj ku të duasht i vi unë, qojmë ku të duasht, he. Moj, e lam... Ku të me qoq me, he, ku të të me qoq? Po nuk e lam të vemi në spital të mamaja ime, ta shikojmë. Mo pëse s'ka vdekur akoma jo me. Asa i mërë të keqen ti. E po, ta shi ka ndaluar frima, si ka ndaluar frima akoma, e. I mërë të keqen, ma se të ndalon ty. Pseme, pseme, po qaka, korba, qaka. Shtrige qelbur, ta mam gërmad. Ta seme, për një dëmballë, the. Për një dëmballë është trua atje dhe në qanë trapin edhe me alarm, dhe vëmë në spitalë me, buda laqë. Dëmballë, më shikonë në mua, me. Ka më berë një detë me fëmi, pil. Pa ma, edhe me të ruaz. Ajo, jo, tem, 4 copë ka dhe goja në sheshe tëra. Për një dhe malë të shtruat gruajo. O, plake qelbur, është shtruar nga stomaku, më nga stomaku. Nga stomaku, e hengër t'i shala. Pa qa, berë gruaja 200 kilo, u të hengër një mërë të hengër. Vetëm të ke gërna. Hynë do lapi, e dina do lapi. Hynë do lapi, e dina do lapi, mirë që së futi do lapi të tërbënda. Na, ka që. Më dhe, pëse mos plasë stomaku asaj. Zarbe dreqit, edhe ti një muci ajo je. Më bërsh, kur bani qenit, më bërsh. Moj qelbanike. Dëgjome, do vi qas do vi. Do vi me do vi, po dëgjome mua. Qati qojmë me, qati qojmë, qati qojmë. Qas vojti me, qati qojmë. Po pse moj nuk e ke marrë pensionin ti? Pitë me, pitë e gjeta. E gjeta me më raft, një pikë e gjeta. Dëgjome me mëndi. Kam aty një tas me supë që e kam bërë para 3 javësh. E kam lënë jashtë frigoriferit, një ta marrë, ta përvëllojmë, t'ja e pa mësaj, ta gjerbi dhe që t'ja ndzej i barku, no, ja Allah... Moj sartire, me mëman ti me talështimo. Se me gjengrotë është, haj. Blimoj në një gjithë të freskët aty, ke barë pensionin. E kokët e tension t'i piva, unë i pi, rofë që me pjetë të bëftë me ma... Ja Allah sa e dua ku me pjetë që për tensionin mua, ja Allah si kur e kam qupën time, ja Allah... Pensionin, moj, pensionin. Pensionin, i more parate pensionit. Qa parashme? Po pensionin tëndë, moj. Pensionin tim? E. Po pensionin tim e kam për vete, se kam për... Po pasaj, pse do nëzitojmi në të bëftë me ma? Më mirim këtu presim, dërsa të vdesi veta, jo? Edhe i vem në varim. O, të slaftë të goja, të slaftë të goja, moj, në mërë e në derë, moj. Po nuk argjoj me të për të quar atje, kurse me dhe lek të autobuzit. Tu dhe 6 leka dhe atje, qa fletë me gjithë? Moj, plerë për maman, ti me fletë këshuti? E me avash, avashti. Avash e këputë mbi për maman, ti ka një moshtë orë spital, sotë kujtove. Dalë, moj, dalë. O, si me posi. Alo. Mirë, vlaqyshin. Te putë për se largu me ma, thuaj, he, tu befte me ma, he. Qa arse, mama? Na me, na. Qase, ore, me vërte? Vëdiq me. Me vërte, ore? Vëdiq e? Qase, ore? Vëdiq? Me vërte e ke, ore? Pa grushta!
E pse vale mjafti me ne këtë kuriz mrapa. O e krushka. Po të kaftë goja, më vjerë dë gjore. Po kaftë goja. Theme. Po e qaj me të tem qaj. O e krushka. Po nuk ka vdekur, moj, nuk ka vdekur të tem të goja. Unë qaj të një vdes leta jo. O e krushka. Ngëllë moj gojën, ngëllë gojën. Qa kemi, qa kemi. Më mori të një vëllaj në telefon. Edhe më tha. Do vdesi pak më vonë, thame. Bo, moj, bo, bo. Më tha. Po do shpetrash me dhe të vdesi, bu dalat, kuloj një hale, nuk e shikon. O plerë, po më dëgjo dhe në fund, moj. He, me kite. Edhe më tha, vëllai, që duhet të futet pa tjetër në operacionën. Da pirojt me. Eshtë atë zanë me. Eshtë atë zanë me. Pandaj ka bakun të frymë, kite. Ja keme, po ti qanë dhe shumë shëntuar me të bëftë mëma. O, ba, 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 qanë bëjshë njeri. Po pëse qanë si kasme të hëndër të mërë. Duhet të futet urgent në operacion për 2-3 orë, po duhet 2 milion leka. Ja, bas me i të mërë. Se, sot është e shtu, njën dhe bankat mbëllur, ku ti gjej unë parat lumë. Adhja, unë mjafti me. O, të bëftë me, të bëftë, qa vërtet më gjyqe. Na me na, baj vete me avash, me avash. Po më ke mua, me avash. Do më ndimosh ti mua. Do të ndimoj, po nashi edhe këshu kod nuk të ndimoj njën. Po më kërko që atë duaz, moj. Sa lek të duen? Duen 2 milion leka. 2 milion leka. Të janë, do më këtheq. Do t'i këthej për kokën tënde. Po do më këtheq 2 milion e 100 lek. Moj, 2 milion e 200. Të i luaj në qënda unë. Pa interes nuk jepe këto, nënë, nënë, po... Moj, 2 milion e 200 vetëm gjindë mu se nuk është banka apë për sotë është ashtunë. Se si thash, duat 2 e 200, po mu thaftë goja. Mirë me mirë, nga t'japi me me këto. Rosh, moj, mama, rosh, moj, mos kam dhe në tepër me... Rosh, edhe më falë që të kam rënë në qafe, të kam share. Ka në gjenë qam të akis, po kokër brënda s'ka. Rosh, falemderit, rosh. Rof, shvalemderit, a ne miru pafshim, rof, rof, miru pafshim. Ku vete me, doj këtë e shpitali, ku shkon me? Unë doj, ki në shpiti, arxoj të gjitha parat për qefin tim. O, budalaqka, nëna ime ka 20 vjetë që ka vdekur. Jam shumë i lumtur që të ndaj me ju edhe momente që vlejnë për të vlerësuar. Ne shqiptarët mund kemi dobësi qoftë edhe të karakterit, edhe realisht kemi treguar dhe kjo mund të jetë një shenjë qoftë edhe e nivelit të ullit ekonomik, por nuk do të thotë sepse nuk kemi edhe një nivel të ullit shoqëror. Varfëria, deri dhe në ekstrem, kuptohet që Shqipëria reale nuk është kjo që mundohen të nxjerrin ekranet. Ka njerëz që nuk kanë të siguruar bukën e gojës. Ka njerës që nuk kanë aftësin jo vetëm të hanë, as të vishen, as të shkollohen. Dhe Shqipëria nuk është Tirana, nuk janë qytetet e mëdha Durrës, si dhe Elora, ka shumë familje, gjithsesi kam ndërmend që sot të sjell një mini tregim, mini histori të shkurtër. Një nën me 5 fëmijë, në mosh të aftë me njëri tjetrin, ishte mbledhur në dark, i duke fërkuar kokën fëmijëve që t'izin dhe gjumi, se nuk izin dhe gjumi, dhe të thoshte gjani mamas, tini tani, e nesër mamaja, do shkoj, do gjej një pun, do blej një pul të vogël, do marrë dhe ca oris, do bëj një tav të mrekullushme, një tav me erza e shishme, dhe nesër kur të vi mami nga puna, do ham, do kënaj qemi, 4 fëmi, i kështë zënë gjumi, të madhin jo, biri tha, po ty, pëse së zënë gjumi, mama, është nata e tretë që të rëgon këtë histori. Pra, kjo është Shqipëria reale. Me i tha të, urojmë dhe shpresojmë që dhe televizijë rota për sëmbarit këtë më shumë punë, më shumë të ardhme për njerëzit. Në fundit, Alpazar nuk do të ndaj vetëm të qeshurën, do të ndaj dhe kjo që është realiteti dhe vërteta shqiptare. Më vjen keq, po është një luftë e madhe e qeverisë dhe politikës që televizijë në ekonominë ku njerëzit të ofrojnë punë, të ofrojnë mirëqenie, të ofrojnë të ardhme, sepse njeri nuk mund të ndrojë për jetën në momentin që nuk ka të siguruar bukën për vete, por sidomos për fëmijët e saj.
Po të vim tek ajo që kemi mrekullinë, natyra shqiptare. Çfarë nuk na ofron natyra? Ne kemi natyrë të jashtëzakonshme, thonë që të gjithë që Zvicra, kush ka vajt, kush ka vajt, po ne e kemi kaluar Zvicrën. Se mbi gjithë nëse zvicranët nuk e di se sa investojnë, se sa komuniteti paguan, por ne jemi njerëz që mirëmbajmë ambientin. Ne keni parë që të keni nëpër rrugët e Tiranës për shkakun plera, nuk bën vaki. Ne kazanin e mbajmë te derë shtëpis. Bashkia për shkakun në shumë vende ka ofruar, ti mund të kalosh në rrugë dhe më falni ke nevojë personale, patjetër që ke banjën. Kupton, dhe kjo e karakterizon shqiptarin, qytetarin shqiptare. Për shembull, ja çfarë ofron Bashkia e Tiranës edhe njerëzit që bravo i qoftë, un kam shumë respekt. Po, ju lutem regjia më ndihmo pak me pamjet. Shiko. Tani do të thon këto banja ka ofruar bashkë. Dhe me bukur është që shumë ka zgjedhur një orë të natës, që nuk e shikoj. Nuk pse shkon vëlla tek berberi i cili thot lokal këtu paguan dhe jo dritat, jo kondicioneri. Mund të qetësh për mrekulli me një stil shqiptar. Urdhra. Se këtu përdoret fjala popullore nuk të shkon lesh i dëm. Shumë bukur. Kjo është në një farë mënyrë, kjo është Shqipëria, mund të thosh ja irreale. Dhe më në fund fare ne shqiptarët vendosëm të bëjmë një tryezë për drejtësinë. Duhet ta bënim tryezë për drejtësinë. Drejtësia është institucioni, do thoshja, nuk më pëlqen fjala e kriminalizuar, por ankohen shumë njerëz. Më i akuzuari, më i korruptuari. Unë nuk them se të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët janë të natyrës të tillë, sidomos kur themi për gjyqtarët. Por në fund fundit, kush e ka bërë këtë sistem drejtësie? E ka bërë po politika. Po këta. Sepse kapen dorë për dorë dhe hedhin valle me njëri tjetrin, dhe kështu futet ti dhe nxjerr tjetër nga krau tjetër, ai e fut nga krau tjetër, përsëri hyr nga dera, dim nga dritarja, pastaj bëti njëtin zinxhir. Edhe këtu kryeministri i ri më pëlqeu që mlodhi një herë gjitha këta, do ta zhbëjmë patjetër këtë lloj drejtësie kriminale, po vetëm një vit. Aha, duhet me patjetër një vendim i gjerë politik. Ja, të ndjekim një moment. Me këtë sistem drejtësie, po, antarësimin në Bashkimin Evropian, Shqipëria nuk e sheh dot as me dylbi. Ku e ke doktrinën? Reforma ndrohet me doktrinë. Ne nuk jemi të lumtur me prokurorin e përgjithshëm. Patjetër. Ju fle lekut. Juve nuk funksion sistemi legal. Brenda këtij sistemi legal ndodhet edhe pushtetin gjyqësor, që është më beteri nga tërë. Po ju çer ju solli këtej. Ja, të qimen tuaj u munduam të nxjerrim nga qulli. Dhe ndarët më në fund. Cilën? Ato qimen nga qulli. Ata që na shohin sot të mbledhur këtu neve, njerëzve të politikës dhe drejtësisë, më shumë na perceptojnë si pjesë të problemit sesa si pjesë të gjithësisë. Reforma kërkon vizion. Kjo shumicë ka kaluar vitin dhe nuk ka prezantuar asnjë vizion. O, kudo dhe kurdo herë, është dikush përmbi organet gjyqësore, përmbi të gjithë. Ne do t'ju akursejmë jetën duke u anëzirë jetën gjykatësve dhe prokurorëve që e kanë kthyer profesionin e tyre një biznes. Kush i gjykon gjyqtar, ose gjykon politika gjyqtar, ka mbaruar historia. Qa? Me këta duhet 7 hile edhe një trimëri. Oh, pikë si pas kërëran. Erdhët, folët, hodhët një gur pas shpine dhe hajtu dhe marë se më suftohen dyshek. Eva. Ne në histori kemi pasur gjithmonë pjesën e aty protektoratit. Dikush ka të qenë protektori ynë. Dikur thoshim, o Zot, pse s'na mori Italia, pse s'na mori Gjermania. Ka një moment i tillë dëshpërimi sa që themi se me patjetër, mbase duhet një lloj sistemi e ulëksën sistemin e drejtësisë, pa me patjetër se unë mendoj që shumë njerëz kanë dëshirë të shkojnë me pranga peshkaqën të mëdhenj. Do të kalojmë në një moment tjetër. Gjithmonë duke i parë gjërat ndryshe. Të shikosh mashkullin si femër dhe femër si mashkull, por jo duke ndruar gjinin, por duke ndruar rolet. Mua më shion, pse mos ta ndjekim së bashku? Paradoks. Ndrojmë vendet bashkë, sa jo po më shikon si arbuta, të lutem. Ma sqaroj që i këtë kuqen, ma i qafe. Fjale kja? Po shpeti qik. Qa keni ju, shoqe, keni na i probleme? Shpirtin. Po, mi zogu, se mi botra, ha kurizi ty e? Shpirt lutë mos bësherë. Po, mi zogu, se sikur po në hanë edhe i qik duar tani. Po, zoti matë mos bësherë, të lutë mos bësherë, të lutë. Ha, ka në i problem. Ti, bukurash, e si qik tu? Tute, këtu. Eci qik tu mse konta lale.
Shko shpirt mum ke këtu. Ke nuk vënohem. Po të ndec mum ke mum këtu. Kamarier! Qoja asaj që cojti qikë? Qorja. Et, mas qëroj qikat bukuroshe në kuqe. Ta kontrollojmë qikë si thuaj. Mos kanë e armë të ftofët. Ha, i qëmi duhet ti, i këmi, ka projektime. Se pa të marrë motrën ti me telefonet, di qëtë bapë ja. Mi janë nej, për të i këmi janë nej. O, pa një. Avash mi zogu, avash mi motrë, avash. Që do mi në telefon ti, mami, motrën, kë? Motrën i motrën, ta marrën telefon vjetë është, di qëtë bapë ja. Po, mami zogu, mami motrën, halën, teze, me gjitha të. E një fëmonë nga bryllit ti, mëj. Kësa fëmra ka shtrila jo në tokë, se ke i derti, mëj, jo. Qëmi durët, për të thëmi, qëmi durët. Me gjitha dajtë e se sjaruemi qikëtën e dyja. Që që rështimi? Hecë këtë, ca. Ma largoj qikë, ma largoj qikë. Hecë, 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 këtë. Hecë, ma largoj qikë. Hecë, hecë. Këtë mos bëshër, mos bëshër, të lutër. Ti e. Që co, që co, rilirëshëm. Rilirëshëm, pëse ke frikë? Jo, nuk kam frikë. Ti fillimi e ke gjomat gocënë? Jo, e kam të shoqe. Ashtu, ha? Një gjomu të ashe. A ke një gjuti quna për monën e bryllit? A? Ua, mami. Se juve jeni mona bryllit? Më folë me ti, më folë me ti, s'ka problem. Po, unë jë mona bryllit. A ke një gjuti sa goca kom s'pastruun vetë me këto durët e mija? Po, po. Shiko. Jo më këtë thira, a kupto, se më duke quni mirë, quni edukum, quni brisht, a kupto. Unë për një thira një gjonë, unë kom brellë botën, me thonë drejten. Jo morë me shumë gjona. Ka ardhë të shi momenti që kur kam ra poshtë, ka ardhë momenti që me organizu i qik, me kryu familje, a kupto. Ua, ua si ta them, vje shumë kish, për unë jam i vogël... Ako mos ka marrë shkollën... Mos u tremë! Pas taj prindrit e mi... Mos u tremë, mos zogu, mos u tremë! Unë kam frikë dhe nga seksi. Po, sepse... Qunat më kanë thënë që hera parë është shumë e vështirë. Qeke, quni virgjër si që komë në rrugë gjithë jetën më plakë. Allah ta bozo... Se të farë duke me më të i deli për dalë? Një gjobu, me mu s'ka përdhim kaptina kurre, kupta? Ke për të pas pare sa të dush. Dë hiki unë do të morë makina, si fillim do të majhë vend parja me të mësu makinen, masa ne nizej cigara. Jo se pi, nuk e pi, rofsh. E lale, burë i ondrave. Për zotin, se zdove të mësu të onin, e ke për asyrë, se so mirë të ashi, o, no ti, o gjithë më shpia, kupto. Do të majhë vend parë mona jote, do kesh parë veç me dalë, veç me bredhë, me ble gjona, ama për gjitha gjonat mu keme mi informu se. A kupto, nuk du pas taj që gocat nesër me thonë, ishte buri monës filan ven e në unë zdi gjo. O skandalose. Një minut, po ti tani e bore fakt të kryer? Shisi o puna. Në fund të fundit ti unë e di që qeke ta mund që një mirë, se unë e ka mundësin më dha, ka mundësin me pagu pastrus, me pagu guzhinjerë, po ka lezeve la, këthesh më dake në shpi, ha me durët e tuja, pikrisht gjellën që ta bo burri. A kupta, burë për shpi du unë. Një minut. Unë e para punës që të lidhe me një vajzë duhet ta njo, ta di kush është, pas taj ta dashuroj. Të them të drejtën, nuk kam shumë frik nga ju të fortat. Të martojmë unë me ty, të bëjnja 2-3 kalamaja ty, pas taj të ta shikoj një ditë emrin shtyllë. Ha? Se këshu i lani e sapet ju të fortat. Po s'ka lina, la. Dëgjo, e disi është puna? Troq mua betit? Nuk doa të ngellim burive. E, që mrekullie! Po s'ka le e la të goca mërquna, që me pas guzim e mdallë para, unë i kom rafshu gjitha, s'gjelesh i ve, ripa me rakë. Që ke e këtë sobë njëherë? Telefon. E, zoti madhë, që anaka a gjithë. Mos qofë mo me këta, ik, li i telefon të mirë, e në maja GPS-in hapa, që ta dion se ku je. Mërë vesh?
Ajo më tregon ti dashur, ti e dukum ata të shtëpisë teme. Mjalon marr, jetën e kena bashk ne, a kupton? Mos më e krujt me nonën teme, me babën te. A kupton? Merë në këtë pikafe, po me atë katunare zdu me të pa mo. U dukta e që ishte katunare. Kupta? Në regull. E ta shri hetë se kam përquen kjo shpia jote me makinë. Ua, jo, të lutem, jo, ndështë një ditë tjetër, jo sot. Esë më mosë, këshu boni ju quna si të vështirë, pa hajde, esë. Hajde, kërë.